Ministra e Mbrojtjes Mimi Kodheli, e shoqëruar nga shefi I shtabit të përgjithshëm, General Jeronim Bazo, ka vizituar efektivet e njësisë së batalionit të Këmbësorisë në Poshnje të Beratit. Ministre Kodheli u ka dhënë edhe disa dhurata fëmijëve të ushtarakëve, duke uruar festat. Kodheli u shpreh se me vullnetin e saj të hekur do të vazhdojë të mbetet pranë fëmijëve të ardhmes së vendit. Për kujdesja që duhet kushtuar fëmijëve, kudo ku janë, në të gjitha trevat shqiptare, është një investim të cilin ne asnjëherë dhe në asnjë rast nuk duhet ta neglizhojmë. Është investimi, sakrifica, mundi që ne bëjmë sot, jo vetëm për të rritur fëmijë të mirë, të shëndetshëm, të edukuar, të dashur për familjen, për prindrit, për ambientin ku jetojnë, për atdheun, por edhe një shpresë më shumë se Shqipëria nesër, Shqipëria e gjeneratës tjetër, do të jetë një vend më I mirë për të gjithë ne. Duke ju drejtuar ushtarakëve të këtij batalioni, ministra Kodheli theksoi se ju jeni heronjë të heshtur, heronjë të çdo dite në shërbim të atdheut të kombit të komunitetit. Forcat e armatosura sot nuk kanë nevojë për super njerëz. As për super heronj. Kanë nevojë për dedikimin tuaj të përditshëm. Për pasionin tuaj të përditshëm, për punën, mundin dhe sakrificën tuaj të përditshme për ta bërë vendin më të sigurt. Më pas të pranishmit kanë ndjekur një koncert artistik dhe për të gjithë fëmijët e efektiveve janë shpërndarë dhurata.